fëmijë është ata 26 nëntor. Dhe sa po kemi parë të gjithë që Shqipëria po tundet, po shkundej nga një tërmet e cili ishte jashtëzakonshëm, 6.3 ball. Thuhet që tjetër që ka qenë më keq ka qenë para 40 vitesh. Unë nuk ndodhem për momentin në Shqipëri, dhe ajo që pash janë dy ose tre mesazhe të cilat në fakt do doja t'i ndaja. Ishte e para ndjenja që të gjithë ne kemi çfarë ndodh në raste të tilla. Çfarë po ndodh? Pse ndodhi? Kush është arsyeja? Si ka mundësi që Zoti i lejon këto? Dhe fill pas kësaj fillojnë pyetjet e tjera, pyetjet reale. Marrin të fyesim si janë njerëzit tanë të dashur. Çfarë ndodh me ta? I ka ndodhur diçka? Kur marrin vesh që nuk ka ndodhur osa mirë, pastaj fillojmë mendojmë, okay, po të tjerat. Fillojmë shikojmë të pamë në lajmet në fakt që realisht janë dy ose tre banesa që janë shumë totalisht dhe ka pasur dhe njerëz brenda atij, dhe ka dhe viktima, dhe ka dhe shumë të plagosur. Realisht të gjithë këta i kemi në lutjet tona dhe duhet të vazhdojmë të kemi në lutjet tona këto familje. Por unë kam dy mesazhe që do doja të ndaja. Mesazhi i parë, një mesazh krenarie, dhe mesazhi i dytë, një mesazh këshille. Në mesazhin e krenarisë do të ishte mesazhi që unë mbasi fola me familjen time dhe u rita me klientët e mi. Bura re që shumë prej këtyre klientëve të jenë të rinj, vjen me vajza të reja. Gjën e parë që kanë menduar është rita çfarë do të bëjmë për të ndihmuar. Disa prej tyre ishin kishin hyrë në makinë dhe ishin nisur drejt dursit për në Tolman apo te shkolli Kavajës për të ndihmuar. Janë njerëz që nuk i kanë përletur ta bëjnë të gjithë, por ndjejnë që do ta bëjnë. Dhe unë besoj ky është mesazhi më i mirë që kemi, mesazh krenarie për të brez të cilën shpesh herë ne e keq gjykojmë ose e keq mendojmë ose nuk e vlerësojmë ai sa duhet. Mesazhi i dytë që do të isha një mesazh këshill, ka të bëjë me ata njerëz që një pyetje do të bëja, po thjesht për të gjithë ata që mund ta dëgjojnë apo ta shikojnë këtë videokast. Cili që personi i parë që mendua të merrin telefon mbasi pat që po dilnit nga situata, që dolët nga shtëpia apo ku ishit në orën 4 të mëngjesit. Cilët ishin persona që po mendosha të merrin telefon? Me cilët persona u lidhe dhe mbasi morë vesh ata janë mirë, u qetësove? Pyetja që kam, dhe kjo është për të ardhmen. Sa kohë ke planifikuar dhe planifikon me këta njerëz të dashur të zemrës? Jemi ne që flasim që bëjmë planifikime të mëdha. Jemi ne njerëz që ku bëjmë planifikimin e jetës sonë apo të biznesit tonë, dhe ne flasim për 10 vitet e ardhshme apo për 25 vitet e ardhshme. Kur fillojmë dhe planifikojmë javën që fillon, që vjen. Pyetja ime është sa kohë ke dedikuar këtyre personave, të parëve që ti morën telefon pas tërmetit, të parëve që ndjeve, që mbasi ishin mirë, që the, ua, sa mirë që janë mirë, lafti Zotit që janë mirë. Pyetja ime, në jetën e përditshme, sa dhe si gëzoni këta njerëz, apo ju gëzojnë këta njerëz? Dhe kjo është në dorën tonë, e gjitha është në planifikimet tona, e gjitha është në sa dhe si në mënyrë të qëllimit i vëmë në jetën tonë. Arsyeja pse e them është sepse në shumicën e rasteve prej këtyre klientëve miq të mi që i kam të mrekullueshëm, ajo që unë shoh her pas here është që na rrëmben rutina, na rrëmben ajo të luftuarit drejt arritjes objektivave tona, na rrëmben shpeshherë realizimi i planeve që kemi vënë vetes sonë dhe harrojmë që këta njerëz që kemi afër nesh pas cilët jeta nuk do kishte kuptim. Shpeshherë janë që ngelen në dorën e dytë apo të tretë të kohës së lirë nëse ngelen për të takuar. Është një shprehje që na përdorën miqtë e mi. Është e qëllim të vendosësh që për të jetuar jetën me njerëz të tu të dashur, për të qenë me ata njerëz pa cilët ti do ndjehej që jeta ishte e pa ngjyrë, e pa jo e mirë, ideja është ata do të jenë të parët dhe e dyta vjen puna. Pra, edhe në planifikimin ton, të kohës son, të energjive tona, të financave tona, këta do të jenë personat e parë. Dhe unë do të thoshja mik dy këshilla. E para, fillojmë të shikojmë të brezin e ri, dhe brezi i ri unë quaj personat nga 19 në 40 ose nga 14 në 40, të cilët janë personat cilët nuk kanë nevojë për një nxitje shtetërore, që ata të fillojnë të organizohen, të vendin ndihmojnë njerëzit në nevojë. Dhe e dyta, fillojmë të kthejmë syt nga familja, të kthejmë syt nga njerëzit tanë të dashur, dhe të organizojmë kohën tonë rreth tyre dhe me ta në qendër. Çdo gjë tjetër, çdo punë, çdo mungesë pune, çdo biznes, çdo mungesë biznesi, është e dyta. Të parat ngjelen këto. Duke u lutur me shpirt për familjet cilët kanë humbur njerëz gjatë kësaj kohe, gjatë këtij tërmeti, apo njerëz që janë dëmtuar, duke u lutur që Perëndia t'ju jap fuqi, t'ju jap durim, dhe të kemi sa më shumë njerëz të rrotull, siç thash, këta klientët tanë, të cilët do t'ju falin atyre dashurisë dhe t'ju gjendën në këtë moment të vështirë. Ju uroj gjithë të mirat, miq. Miqësisht, Elida.
Mish sa po kemi ndjekur një podcast nga EMI Coaching and Consulting dhe personalisht nga Elida Motor Iliazi. Nëse keni interes për më shumë, ju lutem na gjeni në www.emivizcc.com ose në rrjetet sociale me emrat tan. Gjithashtu, nëse jeni të interesuar, ju lutem lini komente dhe çdo gjë që ju do të thoni, mendimet tuaja, ta dini që janë më së të vlefshme për ne. Gjithçka që ne bëjmë, e bëjmë sepse duam të ndihmojmë. Duke uruar gjithë bekimet e Zotit, miqësisht Elida.